supozojmë që ti je një kryeministre të zëmë e vendit. Cilat ndryshime do kishe sugjeruar të bëhe? Brenda 24 orësh me shkop magjik, ti rregullosh gjërat. Prej ku do t'ja fillosh? Ndonjëherë kur e shoh edhe popullin për disa gjëra si reagon ose si nuk reagon më sakt, ndonjëherë më duket vetja sikur do isha një komuniste shumë e keqe, sepse më duket sikur unë gjithmonë e them që çdo popull e ka qeverinë që e meriton. Dhe ne mund t'i thyem dhëmbët, themi ne ande nga struga duke folur për gjërat, por që nëse ne nuk veprojmë të bëjmë ndryshime, është e kotë që flasim. Dhe ndonjëherë nervozohem me popullin, edhe me veten, jo me popullin, me veten në fakt. Edhe ne jemi populli. Edhe ne jemi populli, po. Domethënë kur them me popullin e përfshi edhe veten sigurisht. Nervozohemi se ne flasim, por asnjëherë nuk marrim një veprim. Edhe okej, ndonjëherë nuk janë gjërat në duart tona, por që edhe në momentet që i kemi gjërat në duart tona, ne nuk veprojmë atë që duhet, por veprojmë atë që na kap mbase interesi personal ose gjërat e tjera. Kështu që ndonjëherë e mendoj, them ky popull e meriton të bëhet kështu, edhe them nëse do isha kryeministre këtë do ta boja, e di për këtë popull, por që jo, nuk jam komuniste. Kjo është vetëm si shaka për ta thënë kështu. Nuk e